Mbylljesin poshtë pas 10 javësh, Erzeni fiton në frymën e fundit, mbyllen ndeshjet e kategorisë së parë. Janë luajtur 8 ndeshjet e javës së 10 të kategorisë së parë në futboll. Mbylljesi kryeson pas nën fitoreve të radhazi dhe ka pësuar humbjen e parë 2-0 nga Shkumbini në transfert. Erzeni vendi të dytë fitoi në fund 1-0 ndaj Burrelit, ndërsa Korabi është ndalur në barazim 0-0 nga Lushnja. Fitore të rëndësishme ka marrë Apolonia në shtëpi 2-0 ndaj Turbinës, Vora 3-0 ndaj Pogradecit si dhe Turbuni 1-0 ndaj Besës. Në barazim 0-0 është mbyllur edhe ndeshja tjetër Tomori Butrinti, kurse Beslidhja mori një 3 pikësh të artë në transfert pas imposhtit 2-3 Maliqen. Pas mbylljes së kësaj jave, Mbylljes kryeson me 27 pikë në vendin e dytë, Erzeni me 22 pikë, ndërsa në vendin e tretë Korabi me 19 pikë. Klasifikimi mbyllet me Maliqin në vendin e fundit me 6 pikë dhe Turbinën në vendin e parafundit me 7 pikë.